Siamo un sacerdote gestore, nel cesso in penale, con il peo zorbe, al vincuti, al volere nagi, doniga quadra di upi, aver fatto un topolo, per scatto vei pre penale, ne vasmi ciclo, dei miei armas, a pomieti per esiction, ganini 375 paragrafi, nei codi del penale per blicchi su persoves, con il peo zorbe, al vincuti, al volere nagi, aver doniga quadra di upi, giocato per 6 ordreis per dalim arrestim dhe dërgim e qendrë të parabudimit dhe gjithashtu të njëjtëve do t'ju caktohet parabudimi në qenë se pra nuk ka kushti ligjore për mbajtjen e seancës sot pra në mërgjesht e parve të cilat janë të dëvëzdashme në procedurë shqytimi sot e gjithësor nuk mund të vazhdoj kryetari që u përgjikurës merë arbëndim seancë e shqytimi gjithësor seancë e shqytimi gjithësor në këtë qështje penalit shtyrë në afat e pasaktuar deri sa të siguruam kushtet për mbajtjen e kësaj seance. Pa hapjen e seancës, ne nuk mund të dëgjojmë propozimin e kuadrit parë. Unë kërkova fjallën nga gjykata, pikrisht për kërkuar nga kjo gjykatë që gjykatë si Kaludra të hiqet si gjyqtar kryesor për shkak që është politizuar tërsisht dhe është në shërbim të interesave politike dhe kjo u tregua më së miri me rastin e dënimit të aktivistëve televizisë vendosje të akuzuar për terrorizëm të cilët u dënuan me vendime gjyqësore dragoniane pa pas asnjë fakt të vetëm, ndërsa ata që vërtet kanë kryer veprën penale gjuajtjen e kuvendit, ata janë në liri.